Janë disa prokurorë në Elbasan, në stadion, nuk është vetëm ai, por ka edhe prokurorë tjerë, të cilët janë të ndarë kështu si teçja, kanë patur këto që po them, midis kësaj teçës, kryesore si prokurori ka qenë prokurori Elbasanit se ka patur hetime shumë sensitive, mbati më sa ngjarje kishte Elbasani. Tani ka filluar të rrallohen ngjarjet e Elbasanit. Po ndodhi në ngjarja e fundit që kishte lidhje me Elbasanin, përveç asaj me Nuruddin Dumanin, ka ndodhur në Belgjikë. Pra ndodhi në Anvers, vrasja e Bled Armuçës. Sigurisht që hetimi për ngjarjen me Nuruddin Dumanit nisi nga Elbasani dhe kaloi në SPAK dhe u bë shumë mirë që kaloi në SPAK. Do ketë zhvillime shumë shpejt lidhje me këtë çështje, do ketë arrestime shumë të bujshme. Pra në lidhje me deklarimet që ka dhënë Nuruddin Dumani, krimet ku ka qenë përfshirë Nuruddin Dumani, u bë i penduar i drejtësisë. Pastaj u tha që nuk është e vërtetë. Nuk do të jap shumë spakun, ka dhënë një deklaratë zyrtare për këtë gjë dhe ka thënë që kjo gjë nuk është e vërtetë, por kjo gjë nuk bëhet më njëherë. Kjo bëhet për të mbrojtur. Nuk bëhet më njëherë kjo gjë, deklarimi kur do vi koha e dur, do dhe spaku do ta tleroj. Por unë di që spaku në lidhje me këtë hetim ka marrë shumë informacion mbi shumë krime që janë kryer prej këtij personi dhe i grupi personash rrotullti. Ka atentate të kryera në Elbasan, në Kavaj, në Durrës, në Fier, në Vlorë. Pra, është një grup madje edhe në Shkodër. Është një grup që ka operuar gjithande. Një grup killerësh me pagesë që mund të zbërthejnë shumë ngjarje të pasbardhura të viteve të fundit. Dhe besoj që SPAK-u është në rrugë të mbarë në këtë histori, sepse ka mbledhur, ka mundur të mbledhi të paktën të këtë fazën paraprake informacionin e duhur për të garantuar një hetim i cili mund të jap rezultate më tej. A do ta gjejnë, a do ta kapin ata po e mban mandat ato pesë kërkuarit, Taloçelën? Unë besoj që s'ka për të folur ndonjëherë më. Ne s'do kemi më shansin ta dëgjojmë Talo Çelën. Pse? Mbas në herë tjetër kur të jem këtu do ta shërojmë me detaje, po s'do kemi më shans. Kështu që parë në këtë prizëm, pra Elbasani, prandaj ka patur nevojë për mbrojtje, shtesë nga policia, sepse ka qenë prokuroria që ka kryer hetime ndaj organizatave kriminale shumë të fuqishme, të cilat kanë dhënë shembuj që janë të zonja për të kërcënuar prokuror, gjyqtar, për të prishur procese, për të trembur drejtësinë. Dhe prandaj ata ka qenë prokuror më të mbrojtur. E rëndësishme është që mbrojtja që u jepet prokurorëve të përkthehet në rezultate konkrete dhe të mos përkthehet në dështim hetimesh. Prokurorët nuk duhet të trembë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.